Gjeni, a mjafton vetëm ligji? Po. Vetëm ndërhyrje doja të bëja këtu, që faktikisht unë mendoj që nuk është vetëm mungesa kapacitete, çfarë kam parë dhe nga përvoja ime në shoqërinë civile, unë shoh që nuk trajtohet, nuk merret seriozisht dhuna ndaj grave. Do me thënë, ne e marim seriozisht si institucione dhe si shoqëri në përgjithësi në momentin që bëhet vrasja. Por ama, në momentin që gratë hasen me dhunë, ne shohim që institucionet e trajtojnë si diçka normale. Ne kemi pas të raste ku vetë institucionet e policisë i kanë thënë gruas dhunuar i ktheu se e ke bashkëshortë, shko ktheu në familjen tënde, ose i ktheu se është babaj ose vllai jot që dhunon. Duhet të ndryshojmë, duhet të shtrënjojmë se të ky lloj mentaliteti i normalizimit të dhunës. Nuk mund të presim më që ne të veprojmë në momentin që gratë vriten. Ne duhet ta parandalojmë dhunën. Dhe si mund ta parandalojmë, Gjeni? Parandalimi i dhunës vjen si një ndërmarrje e institucioneve që kanë, siç e thash më përpara, edukimin e të rinjve, që janë institucionet e shkollave, Ministria e Arsimit duhet të ndërhyjë. Ja, është media që duhet të kuptojë që ka një rol shumë të rëndësishëm në edukimin dhe në mos normalizimin e dhunës, siç e shohim që ndodhë rëndon. Është vetë familja që në fund fundit nuk duhet i rrisë këtë dje me idenë që dëgjoj se motra është pronë jote, gruaja jote do jetë pronë jotja, ajo nuk ka asnjë lloj pavarësie dhe lirie të sajën, dhe ti mund të bësh çfarë do të duash me të, sepse në fund fundit ti nuk dënohesh mjaftueshëm nga ligji, ti nuk dënohesh mjaftueshëm moralisht nga familja jote, ti nuk dënohesh në ambientin shkollor nëse ti ngacmon seksualisht. Dhe ne kemi parë dhe raste të krimeve seksuale ku përdhunuesit kanë dalë nga burgu mbas disa muajsh, jo disa vitesh, po flasim për disa muaj. Dhe thënë, çfarë mesazhi i japim së pari viktimave të dhunës nëse e shohim që dhunuesit nuk marrin dënimin e duhur? Dhe mesazhi tjetër është çfarë mesazhi i japim këtyre dhunuesve, se këto të gjithë thonë, po s'ka gjë se unë do ta bëj këtë gjë, do bëj 2 vite burg, 3 vite burg, burgu për burra, se ne i kemi dhe këto shprehje të llatarshme brenda kulturës sonë, dhe do dalë nga burgu. Unë vetëm pak ditë më parë pata disa komente, duke qenë se komentova Big Brother, brotherin merdhën komente, jo do të vrasim, do të presim, dhe kur po flisja me personin nërë, i thash, si guxon ta bësh këtë lloj kërcënimi, po çfarë do ndodhi? Tha, ja, do hyn burg, do dal nga burgu. Domethënë thjesht për të shpjeguar se si funksionon mentaliteti dhe se si funksionon shoqëria jonë. Njerëzve në këtë vend nuk ka më njerëj frikë nga institucionet dhe nga drejtësia, sepse ka precedent të shumë që tregojnë që drejtësia në këtë vend nuk funksionon. Duhet të rrisim fuqinë denoncuese tek qytetarët, të rrisim kulturën denoncuese, se duket se jemi popull që denoncojmë pak, edhe në rast kur mund të dëgjojmë fqinjin ton që është duke debatuar apo dhunuar gruan apo e anasjellta, fëmijën apo një person tjetër të familjes. Të japim mesazhin që duhet të raportuar është shumë e rëndësishme, sepse, si që thot edhe Audre Lorde, një shkrimtare shumë e njohur, heshtja nuk do të mbrojë, ti mund të heshtësh, por ja, përfundon, eskalon dhuna, fillon me një shpull, po pastaj eskalon dhe përfundon deri në marrjen e jetës. Por ama, ne nuk mund të kërkojmë këtyre grave, vetëm të raportojmë, kur nuk kemi një precedent të më parshëm që i tregojnë që po, ju raportoni dhe ja, dhunusi juaj do futet në burg, do marrë dënimin maksimal dhe ju do keni një mbështetje psikologjike, ekonomike nga institucionet e të tjerë, domethënë. Mendoj që janë një zinxhir institucionesh dhe pastaj është shrënjostja e patriarkatit, që ne kemi të gjithë shumë të brendësuar dhe tek gratë ndonjëherë misoginia dhe seksizmi është prandaj unë im shoj gjithmonë faktit të rëndësisë së edukimit dhe diskutimit të këtyre çështjeve në një nivel konstruktiv ku të gjithë të mësojmë në fund fundit dhe të bëhemi më të mirë si njerëz. E kuptoj.